أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që marrim nga libri Riyadus Salihin të Imam Neveviut rahimahullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fesnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me të cilat janë drejton besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Jemi në kapitullin e maturisë në ibadete apo mesataris në adhurime, dhe në hadithin e 151 me radhë, që nga fillimi i librit, ku Imam Neveviu rahimahullahu ta'ala thot: wa an Rib'i Hanzalata ibn Rabi' al-Usaydi al-Katib ahadu kuttabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam قال: لقيني أبو بكر رضي الله عنه فقال: كيف أنت يا حنظلة؟ قلت: نافق حنظلة. قال: سبحان الله ما تقول؟ قلت: نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالجنة والنار كأن رأي عين، فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا. قال أبو بكر رضي الله عنه: فوالله إنا لنلقى مثل ذلك. فانطلقت أنا وأبو بكر حتى دخلنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت: نافق حنظلة يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما ذاك؟ قلت: يا رسول الله، نكون عندك تذكرنا بالنار والجنة كأن رأي العين، فإذا خرجنا من عندك عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لو تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر لصافحتكم الملائكة على فرشكم وفي طرقكم، ولكن يا حنظلة ساعة والساعة 3 مرات. رواه مسلم. Hadith i njohur dhe i përmendur prej hoxhallarëve në mesin e xhamatit, hadithi i emërtuar hadithi Hanzalës radhiyallahu anhu. Një sahabe prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, madje një do thot sekretar i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili i shkronte letrat që e urnonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të shkruan. Dhe thot ky sahabiu Hanzala ibn Rabi' al-Usaydi, i cili kunjë kishte Abu Rib'i, thot një ditë për ditëve më takoi Abu Bekri radhiyallahu anhu dhe më pyeti: si je o Hanzala? I thash: munafik është Hanzala. E më tha: subhanallah, a shef që a thu? I thash: jemi të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na kujton xhennetin dhe xhehenemin, sikur se t'i shohim ato. E kur dalim prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e të
vazhdojmë jetën me gratë e tona, me fëmijët e tonë, me punët e tona, e harrojmë atë që e kemi ndje të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thotë Abu Bekri radiallahu anhu, wallahi edhe ne e ndjejmë një gjë të tillë, edhe me neve ndodhe njëjta. Thotë shkuam unë dhe Abu Bekri dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hynëm tek ai dhe i thash: munafik është bë handala ja Rasulullah. Tha, e pse kështu? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, o i dërguari i Allahut, kur jemi te ti, na i kujton xhehenemin dhe xhennetin, sikur se ti shohim ato. Mirë, po kur dalim prej te ti, e përzihemi me gratë tona, me fëmijët tona, me punët tona, atëherë harrojmë ato ndjenja që kemi kur jemi te ti. Atëherë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pasha atë që shpirti jem është në dorën e tij. Nëse ju vazhdoni në atë gjendje që jeni tek unë edhe pasaj, dhe në të përmendjen ose përkujtimin e xhenetit dhe xhehenemit, atëherë do t'ju përshëndetin me laqe të rrugëve dhe në shtretet e juaj, por o handhala, një çast kështu e një çast ashtu, e përsëriti këtë 3 herë, dhe këtë hadith e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij. Për kjo hadith i njohur edhe i përmendur shpesh në mesin e xhamatit, për me tregue se jeta e muslimanit është mes obligimeve ndaj Zotit, obligimeve ndaj vetit dhe obligimeve ndaj familjes. Se njeriu nuk mundet tan ditën edhe natën, faktikisht tan jetën me kalu vetëm në ibadete. Dhe se kjo nuk kërkohet prej muslimanit. Dhe se nëse bën një musliman një gjë të tillë nuk ka bo mirë, por ka bo gabim. E ka bo një gjë që nuk është sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht kjo hadith në nxjerr neve shumë mësime dhe porosi të cilat kemi nevojë të ndalemi në to, të mësojmë dhe të mundohemi të praktikojmë në jetën tonë. Se tjetër është ta mësojmë një gjë, tjetër është ta praktikojmë ato. Në shumë sene ka që i dim, por nuk i bëjmë. Nga mungesa e vullnetit, nga mungesa e shtytësit, nga mungesa e përkujtuesit, e kështu me radhë. Andaj, qëllimi muslimanit për mësimeve të islamit është që t'i fut atë në praktik dhe t'jeton edhe t'punon me ta. Se veç me i dit është e mirë, ama nuk mjafton nëse edhe nuk i praktikojmë në jetën tonë të përditshme. Andaj, dhe thot, Handhala radiallahu anhu, frigohej për vetën e vetë, e unë edhe ti, që duhet me bo na? Nëse ai si sahabe e kishte kap friga, edhe kishte rezerva, a thuval do të shpëton apo do më dështon njëtën e tij. Pse? Për shkak këtyre ndryshimeve. Do të njeriu kur të bën punë të mira në jetë, zgjedh me pas një dozë të frigës, a thuval më mjaftojnë këto vepra me shpëtu? A thuval më janë pranu këto vepra? A thuval këto vepra i kam rujt edhe si kam prish? Këtë të gajdet mi pas njëri veti kër të bon vepra të mira. E pra që s'bon kur gjo, s'ki që ka folë për te. Gjithashtu, prej mësimeve dhe porosive që dalin nga kjo ndodhi në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është sunneti i pyetjes së muslimanëve mes vetes si e ki hallin me din me iman. Se kjo është puna më kryesore. Në e vesim se ki shëndetin, e vesim se ki gjenjen ekonomike, që janë pyetje me vend, ama para kësaj, duhet me vetë një si e ki imanin.
si e ki shëndetin e imanit, si e ki bugjetin e imanit, a e ki të plot, a e ki të shëndetshëm, a e ki të fort, apo aty ki probleme. Se nëse aty ki në regull, edhe nëse i sëmur, edhe nëse je fukara, a imani jotë dë bën pare, të ndihmon, edhe kur t'jesh i sëmur, edhe kur t'jesh fukara. Ama shëndet ki, pasuri ki, po iman s'ki, as shëndetit s'ja shef hajrin, as pasuris nuk ja shef hajrin. Ato dyja s'mund t'a bin imanin. A imani dhe sabri dhe tevekuli dhe mshëja në Allahu në gjelan t'a sjell edhe shëndetin edhe pasurin. Jo rasisht thot Allahu në gjelan në Kur'an: wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nëse kërkon ti tauba, falje, bën tauba dhe istighfar, kërkon falje te Allahu, atër Allahu çka? Të shton pasurin, të shton fëmijët, të jep kopshte, lume, të jep bereqete. Gjithashtu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kush i ka frikë Allahun, Allahu ja hap zgjidhjen edhe rrugdalën dhe e forcon ka nuk e pret ai, dhe ka nuk e menon ai. Dhe argumentet fetare në lidhje me këtë janë të shumta, po edhe argumentet nga praktike janë të shumta. Gjithashtu shëndeti, një sasi e madhe e sëmundjeve vi për shkak të gjunaheve dhe për shkak të harameve. Andaj një musliman i devotshëm është shumë më i shëndetshëm psikofizikisht se një gjunaqar, e mos flasim për një qafer. Shumë sëmundje për të cilave vujnë ata nuk vujnë muslimani, për shkak se ai ruhet nga zinaja, ruhet nga alkoholi, ruhet nga gjunahet tjera, edhe ato e ruajnë. Pastaj muslimani që bën dua kur shkon në xhami, për shembull dua e xhamis: o Allah, jepëm dritë në shikimin tem, jepëm dritë në dëgjimin tem, jepëm dritë zemrën tem, jepëm dritë trupin tem, për shembull. Ose ai që bën dua: Allah, rujmë shikimin tem, e dëgjimin tem, e zemrën tem, e trupin tem. Dallon pra atij që nuk i bën këtë duaja. Ose ai që bën dua në sabah: Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal-'afiyah, o Allah, jepëm falje dhe shëndet. E ti vazhdimisht e bën sabah e akşam, dallon pra atij që nuk i bën. Andaj Allahu dhul xhelal të jep ti edhe shëndetin, edhe bereqetin kur e ki imanin. A kurse ki imanin, edhe shëndeti, edhe pasuria, nuk sjellin rahati dhe lumturi në jetën tonë. Andaj kur të pyesin një tjetrin më shumë me dallësi, si e ki imanin, si e ki shëndetin e imanit, si e ki kapitalin e imanit, e pastaj nuk prish punë me vetë edhe për tjerat. Andaj kur e pyeti Abu Bekri Hanbalën si je, nuk i thaj kriz vallaj, s'po shkon, vallaj s'mund, s'po muj, si tha. Ama tha munafiku bu Hanbalën, unë gajlën e imanit, se ajo është kapitali kryesor, ajo është lufta kryesore, ajo është çështja kryesore. Për të jetohet, për të vdiset, për të luftohet, me të rinjallet, me të fiton xhenetin, me të fiton xhenemin, edhe kjo është kryesore. Pasoni vallahi na mashtrohemi, po ka pas pasanik dhe ka që shihen si ka shiu. Mi po ka fukara në atë në tjetër që vallahi është më i kënaqur se një mbret i mbretërve. Edhe në në tjetër e ka shëndetin, ama nuk e di vlerën, tjetër i smund është, ama e bën ibadet Allahun dhul xhelal shumë më shumë dhe një kënaqësi se një tjetri që është i shëndosh. Gjithashtu principe dhe porosive që nxjerrin është se muslimani vazhdimisht duhet ta kontrollon vetveten dhe të lufton nefsin e tij dhe të shef hallin e tij. Ky xhihad që duhet ta bën muslimani me veten e tij është xhihad që nuk përfundon kurrë. Dhe nga kjo gjendje e Hanbalës dhe Ebu Bekrit radhiyallahu anhu, më i miri pi sahabeve me ixhma konsensus muslimanëve,
Nuk ka njeri më të mirë mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se sa Ebu Bekri radhiyallahu anhu. E tash ti paramendo se cili për neve, unë më një anë, edhe Ebu Bekri radhiyallahu anhu më një anë. A i thët, edhe unë e ndi një gjithë, mëse jam edhe unë në monafik. E tash nëse aja ka këtë galet, i kush je? Andaj, gjihadi i nefsit, i cili e urdhon njerin ka e keqja, është gjihad i cili nuk nalet, vazhdimisht është aktual. Edhe ti si musliman, nëse nuk je i gatshëm me fitu betejën në këtë gjihad, mos ta merr mendja, mos të rejnë mendja, mos të mashtrohesh se nesër, nëse Allahu sprovon gjihad faktik, gjihad luftës, gjihad armës, se të kime fitu. Ma e men, nëse nuk je i aftë me fitu gjihadin e nefsit tanë, që këtë betej, mos mendo që kime fitu betejën tjetër. Dhe se cili për muslimanve që se ka fitu gjihadin e nefsit ti, me mësu fen, me zbatu fen, me thirë në fe, që janë këto do më thonë gjihade që duhet mi pas, mos mendo se nese këtë takosh me armikun, ka me të forcu Allahu edhe kime dalë faqe barë. Koritesh edhe të rëpnohesh që s'ta me mendja. Andaj, Ebu Bekri dhe e handhale e kontrolleshin vetë vetër. Edhe pratë ata ishin gatshëm që këtë ketë nevoj me ndimu dinin Allahut me ndimu. A ka nevoj me ndimu dinin Allahut me pare, e ka ndimu. Po me trup, e ka ndimu. Në gjitha raste dhe momentet ka qenë në shërbimin e islamit. E ka shërby fen, e ka ndihmu atë dhe nuk ka leju kur me fitu diçka për fesë. Që fatkeqësisht, do më thonë, ka sot përmbjysjet e këtyre fenomeneve. Nëse deri dje ka pas njerëz që janë fliju, janë harxhu, janë lodh të ndihmu fen, sot ka njerëz që në emën të fesë, edhe të vllazëllëkët mundohet me fitu dynjon, pasonin. Edhe normalisht njeti është shumë dallim i madh mes atij njetit edhe këtij njeti që fatkeqësisht veç po na shfaqet ditës më shumë në mesin e domo. Andaj kur ka interes e shef me ty, e shef në xhami, kur humb interesi ose angazhohet me punë të dynjas, humbet për xhamis. Edhe kupton që ai njeri ka problem me njetin e vet, a ka desht ai me fitu, do më thonë, iman e ahiret për fes, apo ka desht dhe me fes fiton publicitet, fam, apo mirat e kësaj dynjoje. Gjithashtu, premtime dhe porosive që dalin, është se i lejohet muslimonit me thonë subhanallah kur çuditet, apo me thonë ryshe, kjo është pej sunneteve që i ka përdor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur shoh diçka që çudit me thonë subhanallah, kur shoh diçka që të pëlqen me thonë alhamdulillah, lajmi mirë, kur shoh diçka që është e mirë me thonë Allahu akbar, pra me përmend Allahu mundel edhe këto momente e mos me përdor dhe më thonë shprehje tjera të cilat i përdorin zakonisht populli. Gjithashtu, premtime dhe porosive që i nxjerrim nga ky hadith është se dietari, hoxha, duhet mundohet që her pas here të azbut zemrat muslimanve dhe të kujten atyve momente apo argumente, ajete, hadithe, tregime islame që u azbut zemrat dhe u apastron ata. Sikurse ka vepru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj i ka folë për xhennetin, u ka folë për xhenemin, me të folmin për xhennet u ka shtu vullneti për të punuar vepra të mira, duke përmend xhenemin, i ka friksu prej gjunave dhe gabimeve që mund të bëjë njeriu. Pra edhe dersi i hoxhës duhet me qenë, domethënë, mësime mbi besimin islam, mësime mbi dispozitat, ahkam, halal dhe haram, dhe tregime nga xheneti apo xhenemi, ashtu sikur se janë ajet e Kuranit. Ande ulemat kanë thonë se në Kur'an ki mësime mbi besimin islam.
Në Kur'an ki mësime mbi dispozitat islam, halal dhe haram. Dhe në Kur'an ki tregimet për popujt e mëhershëm. Dhe çka ka ndodhur me to, me marrë mësim. Po gjithashtu në Kur'an ka përmendit xhenetit dhe xhenemit si përfundim i njerëzimit. Dhe kështu që edhe hoxha duhet me i përsërit ose i përzi derset mes asaj, kësaj, që të xhamati domethënë me e kultivu faktisht mallëngjimin për xhenet dhe friksimin prej xhenemit. Gjithashtu, për mësime dhe porosive se hoxha, dietari, duhet me qenë i urtë në zgjidhjen e problemit. Handhala radiallahu anhu dhe Abu Bekri radiallahu anhu erdhen me një hall të pejgamberit sa. Dhe me paskon dikush tjetër përveç pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i kishon puna jote kanë maf. Domthon, ai vjen të ankohet, ti shkon një ashton ngalin edhe më shumë. Ja randon punën edhe më shumë. Edhe kemi na sot hoxhallar që janë tri me dituri dhe janë tri me përvojë. Kanë herë në vend se mja zgjedh problemin dikujt, shkojnë edhe ja komplikojnë edhe më shumë. Andaj, domethënë, sidomos njeriu kur është në moshën e re, edhe kur dituria e tij sa do të jetë e madhe, është e vogël për shkak kohës së vogël. Mos me u nxitu, mos me u ngut me dhon, domthonë këshilla apo udhëzime, apo porosi dhe mësime për një problem të madh, pa ja qute në i hoqë që është maj vjetër, ose maj ditur, ose maj malsaj, që ajta zjedh, ose pa u konsultu me një hoqë tjetër më të madh e më të vjetër, për mës me jashtu problemin edhe ma shumë ati gjematit, sësa që e ka ai gjemat problemin e ti. Andë më konë i urtë, kuptimin që me pas dituri, me pas përvoj, mës me nëzitu, më krejto, me qenë dhe më thonë, gjak ftoft në gjatë zgjidhjes një problemit, se ndodh. Njeri dhe më thonë vjen me një problem shumë të zetë, shumë të valë, e të ashti entuziast ma shumë se sa i gjemati. Edhe a i flaka të dalë, të shkon edhe e bën zarmin edhe mas madhë. Mese me fikë, pse s'ki pas urtësi. Dhe nga jeta, në ka ndodhë shpesh me pak si raste, dhe me vërejt se sa është me nënsi një fjallë e urtë, gjakftofte, me përvoj dhe me dituri, kur ja thuti një gjematit. E runë, edhe pasaj vjen e gjematit, i thot e hoq, shumë faliminire se që ajo këshilla jote, udhëzimi jote që me konë gjakftoft, e mës më nëzitu, e mës më ngut, ka ndimu shumë, edhe më ka rujt për shumë shereve. Unisa me shku me bo belat madhe, mu kujtun fjallët e tuja unala dhe mu këthy khejr edhe e mirë. Andaj, në dalimi madhë bes ati që flakës edhe problemit i qëtë benzin ala, edhe ati cili mundot një kriz, një flak, një problem me shku me paksu edhe me limnu ata. Gjithashtu, premësime dhe porosive që i marim është se dynjaja, deshtëm apo nuk deshtëm, e largon apo e angazhon njerin prej ahiretit, dhe se zhytjan të mirat e dynjas dhe knasit e saja dhe epshet e dynjas i haron njerit ahiretin dhe nëse vazhdon shkatëror përveç ati që e nal vetën edhe thot ka dal ku jam të shkuna a i ka mundësi me shpëtu. Nëse sahabët e pejgamberit a.s. gruja, fëmija, puna e ka largu për kujtimit të ahiretit edhe ja ka largu e të shijimin asaj kënasie kërë konë dërth e ti e mua mos të folim andaj mere një mësim shumë të nësishëm mos u bon mendje madh mos mendo se qatë shumë je i fort në fe që kur kush nuk ka mundësi me të dopsu por vazhdimisht thu mendime në Allahu t'i mështetna, Allahu më rujt, Allahu më dimoft, Allahu më forcoft, Allahu më udhëzoft, se pa Allahun unë e s'mu me vokur qa, se muj mu mashtru, muj mu habit, edhe se se li për neve e din ma mirë halin e vetë, kur o konë beqar, se si vazhdojnë keme shkuna për derce,
e me ne gjithë natën xhami, e me shku me punë, me pastru xhamin, e me bo davet, e me bo aktivitet. U martu, u nalë më njëherë, o këta e hujum hupi. E boni një fmi, edhe ma shumë u nalë. Nisi me punu në dyqan, hupi për xhamis këtë. I boni 2 fmi, 3 fmi, ma e hupat njëri këtë. Edhe me pa njëri vetë se ka dalë, mos mërë hujum. Mos me ndo se kjo prej teje, po është për Allahu të gjelal, me te lidho, ati më shtet ju, prej ti ke kondim, a i ka me të si me të një mua edhe, andaj sot, kur dhe bërë në familje, bërë në fmi, e ki punë, e ki angazhime, sot ka nevoj me kalzuti, kontributin tam për këtë din, duke eduku grujën tonë, duke eduku fmit e to, duke si dhe risk halal fmive to, këtë është e fej, po gjithashtu, duke vazhdu me mësu fejnë, duke vazhdu me qenë xhami, duke vazhdu me qenë aktivitetet khejrit, pse se nuk u sos ka punë, hala ka me u thu. E atëre, kur pëndodhë këtë ndryshim, për të kujtohet lafi i plakut në fillimin e udhëzimit që dheke ka dalë birë, mos me rëgjum se ara është e gjatë. E për një me ka në kone gjatë, se dikush met, u lëvë, e la, nuk po mundët më me që për bëna. Atëre, po vinë edhe, po vërtetohen të rritë me lafët e urta të pleqve tonë, Allahu u dhashnet e të mira, ja Rabbel Alemin. Gjithashtu, premsime dhe porosive, është se zemrat e njerëzve ndryshojnë. Nuk e ka një hall, një gjendje. Ndryshon. Sikur se mendja e njerën që ndryshon, e shëndetit i që ndryshon, e gjendja ekonomike, e gjendja politike e pushtetit, ashtu edhe zemra e njerit ndronë. Andaj, jo rastisht, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të për duave që banke ishte Allahumma ja muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinike. O Allah, ti që i ndron zemrat e njerëzve, më forco ke zemrën dinin tanë, se ndryshon. Sot e ki afër xhamis edhe fes, nëse Zoti na rujt, ta largon. Andaj dhe thëjke pas të nduan tjetër, Allahumma ja musarrif al-qulub, sarrif qalbi ila ta'atika, o ti Allah që i ndron zemrat, orientoj e zemrën ti me ka adhurimi jetë. Andaj, zemra lëviz, edhe ndryshon, edhe ti qka dush me erujt, me u kujdes, me ushy me din edhe me iman edhe vepat mira që ka do që këthen, ka hejri me u këthi. Ka do që drejtohet, ka hejri mu drejtu. Ama nëse ti ke ushy me iman dhe vepat mira, nuk ka mundësi me dalë prej kornizave të iman dhe vepat mira. Ama se ke ushy, e ke lanë thatë, ose nuk kanë gjitha anë punë të mira, më një anë ka iman, më një anë ka dënja, më një anë ka veprat mira, më një anë ka gjuna, atëre kur ndron, ka njëherë ndron ka e keqe. Edhe mundet me vazhdu një kohë e gjatë, e nëse vazhdo pak ma shumë, Zotin na rujt, pas e s'din mu këthi ka e mira. I bot e shishme e keqa, edhe mësot me te, adaptohet te dhe vazhdo në te. Gjithashtu për mësimeve dhe porosive është që njeriu nuk mundet me pa me lachet në formën e tyre originale. Njeriu nuk ka mundësi me pa me lachet në formën e tyre originale. Po, kur shef me lachet, ata marrin formën e njerëzve, si që ka ndodhë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me Dihjet el-Kelbijun, do që ka qenë sahabe i pejgamberit dhe Gjibril e se mirke formën e ti dhe vetë ja jipke shpadën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po është e pamundshme ndonjëherë shifet forma e vërtet e melaqeve që janë të krijuara domethënë nga drita. Gjithashtu muslimani duhet me qenë vazhdimisht në përmendje të Allahut dhul xhelal dhe vetë kontroll dhe mos lodhen nga kjo. Kështu bëjnë melaqet, ato kur nuk lodhen nga ibadeti, po edhe ti si musliman mundohë që domethënë edhe pse i kryen obligime të tjera ndaj gruas, fëmijëve, punës, tokës, që janë punë normale, por mos haro të vazhdojsh gjithashtu në ibadete. Dhe gjithashtu, prej porosive dhe mësimeve që dalin, është se muslimani i mençur është ai i cili e programon jetën e vet. Orët e ibadetit, ibadet. Orët e punës, punë. Andaj nuk e tepron në asnjë anë. Asnjë ibadete me i lën këtë punë masdore,
po as mu dhonë mas punëve krejt e milon ibadetet masdore. Andaj e programon jetën e vetë. Sa i duhet për ibadet, aq e ibadetit. Sa i duhet për punë, aq e punës. Sa i duhet për familje, aq e familjes. Sa i duhet për vizita, aq e të mund. Të gjitha punë i programon edhe kështu e arrin mesin e artë në të cilën në mëson Kur'ani, sunneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe porosia e fundit që është edhe mesazhi kryesor i këtij hadithi dhe haditheve të tjerë këtë kapitull është se Islami është fe e natyrshmërisë së njeriu. Është fe e mesatarisë dhe e fe e maturisë, që ja grumbullon besimtarit interesit e dunjas edhe të ahiretit. Ja grumbullon besimtarit interesat e shpirtit dhe trupit. Dhe në këtë formë muslimani nëse ndjek rrugën e Kur'anit adhimu shan dhe rrugën e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai është tamam i kompletuar. Asgjë se ka noksan edhe asgjë se ka tepër. Këtë i kanë suazat asaj që kërkohet për ti. Ama ai që se një fen, as Kur'anin, as sunetin, e mundohet me qenë i devotshëm gabon, po edhe ai që një Kur'anin, as sunetin, i lënë noksan shumë obligime dhe detyra prej fesë. E lutim Allahun xhelal që në këtë rrugë të sunetit të pejgamberit sa të vazhdojmë me dije dhe vepra të mira. Lutim Allahun që sikur se kalojmë çaste të këndshme të mira me hadithet e pejgamberit sa në këtë dunjë në ndihmon Allahu xhelal që të kalojmë çaste të mira me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në ahiret. Wallahu ta'ala a'lam. wa sallallahu ala Muhammadin wa akhir dawana أن الحمد لله رب العالمين. واغفر له كل ذنب يخشاه يوم القصاص ومن عليه بلطف ومقعد غير قاصي يا واهب الفضل لطائع ولعاصي يا واهب الفضل جازلا لطائع ولعاصي يا